Statistikat e fundit e publikuara nga Instat për muajin shtator të këtij viti tregojnë një rritje të ndjeshme të aksidenteve në Shqipëri, duke reflektuar një situatë të përkeqësuar për sigurinë rrugore. Konkretisht, gjatë këtij muaji u regjistruan 142 aksidente rrugore me një rritje prej 52.7% krahasuar me shtatorin e vitit kaluar, kur u raportuan 93 aksidente. Shtimi i rasteve ka sjell një rritje të ndjeshme të numrit të viktimave dhe të plagosurve, i cili ka shkuar nga 122 persona në vitin e kaluar në 195 persona në shtator të këtij viti. Ndërkohë, nëse analizën e shtrim në periudhën janar-shtator të vitit aktual, vëmëre se numri aksidenteve ka arritur në 1228, gati 2 fish më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Një aspekt shqetësues është edhe rritja e numrit të femrave të përfshira në aksidente gjatë këtij viti. Në muajin shtator të vitit 2024 janë 84.6% më shumë femra të aksidentuara krahasuar me shtatorin e vitit kaluar. Ndërkohë, në harkun kohor të 9 muajve, rritja vërehet me 50%. Nga ana tjetër, analiza Scanintel për shkaktarët e aksidenteve tregon se sjellja e drejtuesve të automjeteve është faktori dominues në 94.4% të rasteve, ndërsa sjellja e këmbësorëve ka ndikim më të ulët. Shifrat tregojnë se në 26% të aksidenteve të ndodhura në muajin shtator, shkaktarët ishin shoferët e moshave 25 deri në 34 vjeç. Për sa i përket përhapjes gjeografike, disa qarqe janë më të ekspozuar ndaj riskut të kryerjes aksidenteve. Qarku i Tiranës në vendin e parë me 47 aksidente të shkaktuara në shtator, ndërsa në 9 muaj në Tiranë janë regjistruar 492 aksidente me 688 viktima. Ndërkohë, qarku i Durrësit dhe i Fierit zën vendin e 2 dhe të 3 respektivisht me numrin më të madh të aksidenteve dhe viktimave.